Hello, everyone, and welcome to the second session of our workshop. And this second session is actually a very interesting one. It is about establishing parliamentary budget offices. And I have a very distinguished panel with me. I have Mr. Yuli Bufi, who is the former Prime Minister of Albania, is now a Member of Parliament of the Albanian Parliament. Mr. Vladimir Marinkovic, who's the Deputy Speaker of the Serbian Parliament, and Miss Cheryl Nicola. And Cheryl is a senior researcher with the Scottish Financial Scrutiny Unit. And for those who don't know me, my name is George Kunath. I'm the head of programs for Europe and Central Asia with the Westminster Foundation for Democracy. One of the strengths I have found working in the UK and working with the Westminster Foundation is the strong tradition that the British have in the area of financial oversight, and particularly their ability to separate the budget oversight from expenditure oversight. And so the British Parliament established the longest tradition of setting up public accounts committees that scrutinize not just what the budget that has been allocated, but how governments utilize that. And the Westminster Foundation, as part of the British establishment, has over the last 7 or 8 years been exporting a lot of British experience, especially a lot in the Middle East, which is traditionally French, who want to now adopt some of these British practices, but also in Eastern Europe. And so we have been helping establish budget offices in countries like Lebanon, Morocco, even in Africa and other parts of the world. As part of our next 3-year program, we would also be working closely with the Serbian Parliament in helping the Serbian Parliament establish a budget office, sharing a lot of a new experience from the Scottish Parliament, and we're hoping to see a bit about that as well. So without much ado and without taking much time, I'd first like to invite Mr. Bufi to give his 15-minute presentation on budget offices. Thank you. Mirë dita, së pari desha të falenderoj organizatorët e kësaj konference për ftesën, për mundësinë që më dhanë për të folur në këtë konferencë. Unë kam qenë prej vitesh, kam drejtuar Komisionin e Ekonomisë dhe Financave në Parlamentin e Shqipërisë dhe sa herë që flitet për probleme të tilla të rëndësishme, siç është roli I Parlamentit në kontrollin e buxhetit dhe në kontrollin financiar në tërësi, natyrisht është një kënaqësi e veçantë, sepse të krijon përshtypjen se është një betejë parlamentare e përhershme. Unë dua të them që në fillim se problemi I kontrollit të buxhetit në thelb është problem I raporteve midis qeverisë, pra midis ekzekutivit dhe parlamentit. Natyrisht që parlamentet kanë të drejtën të kontrollojnë të ardhurat dhe shpenzimet publike. Por ama buxheti gjithmonë si programi vjetor I politikave që ka një qeveri, programi vjetor I shprehur në terma financiar, është një drejtë e saj, pra është fushë e ekzekutivit. Qeveria duhet të jetë e lirë
të përcaktoj këtë program, natyrisht ketë dhe pasojat e këtij programi. Por kjo që duket si mbi sundim ose prevalencë e ekzekutivit në fushën e buxhetit, në një farë mënyrë mund të neutralizohet nga ana e parlamentit vetëm nëpërmjet ushtrimit të një procesi sistematik, duhet ta theksoj këtë, një proces sistematik të kontrollit nga ana e parlamentit. Në parafolcit në seancën e parë u fol për një tregus për numrin e amendamenteve që bëjnë deputetët për të ndryshuar buxhetin. Natyrisht është një tregus i rëndësishëm që tregon për rolin që ka parlamenti, por në fund të fundit unë duhet theksoj idenë që buxheti është, si thuash, e drejta e qeverisë. Dhe me amendamente, veçarisht me amendamente individuale, nuk mund të ndryshohet. Me sa dim të gjithë, nuk ka asnjë rast në parlament, në eksperiencën e parlamenteve, që qeveria të bjeri sepse nuk miraton buxhetin. Prandaj, ajo roli i parlamentit nuk është në atë që të pengoj qeverin për miratimin e parlamentit, të pengoj qeverin për miratimin e buxhetit. Roli i parlamentit, besoj se bjem gjithë dakord, është i rëndësishëm dhe është real, është efikas, nëse merr përsipër të kryej siç duhet kontrollin e buxhetit, në mënyrë të veçantë eficiencën se si shpenzimet publike realizohen nga qeveria. Pra, si rol të këtij institucioni, si autonomia e parlamentit, unë do të thoshja që kjo duhet parë lidhur ngushtë me kontrollin dhe së dyti me vetë një buxhet të pavarur të parlamentit. Këto janë dy çështje që unë dua të trajtoj në këtë fjalë, në këtë kumtesë. Si duket i pas kanë mbaruar bateritë se. Pra, kjo është ajo, si thua, është një pamje, një grafik klasik të dy aktorëve që marrin pjesë në procesin buxhetor. Pra, qeveria dhe parlamenti. Shikoni që peshën që ka qeveria, është goxha peshë që fundit ajo është pesha që përcakton artimin dhe miratimin e buxhetit. Pra në këtë rast buxheti shihet si një proces legjislativ. Pra shikoni peshën që ka qeveria, ajo ka dy fazat e para. Ka përgatitjen e projekt buxhetit, kalon në votimin e buxhetit, pastaj zbatohet buxheti dhe vjen faza e katërt që është kontrolli i zbatimit të buxhetit. Dhe do të thoshje që kjo balancë ka që dukshme në favor të qeverisë, ndryshon shumë shpejt, si thuash, barazohet, baraspeshohet, në qoftë se parlamenti luan siç duhet rolin e kontrollit. Të kontrollit të tij, por natyrisht me ndihmën e kontrollit pavarur, kontrollit të jashtëm, me auditit, ne i themi në Shqipëri Komisionit Kontrollit të Shtetit. Pra, në qoftë se parlamenti do të luaj siç duhet këtë rol, balanca e këtyre dy institucioneve e plotson, e realizon këtë proces buxhetor. Besoj se kjo kohë nuk do më quhet në. Po, më thanë që duhet të komandohet këtu. Aty? Atëre, në qoftë se do të bënim një klasifikim të parlamenteve, do të dallonim
tre lloj parlamentesh në mënyrën se si ata ndikojnë mbi politikat buxhetore. Rasti i parë janë parlamentet që kanë një kontribut në përpunimin e buxhetit. Ato amendojnë edhe poshtë projekt buxhetin e qeverisë dhe e zëvendësojnë dhe me një buxhet të ri. Po ky është rast shumë i pakët. Rasti më klasik është Kongresi Amerikan. Grupi i dytë i parlamenteve janë ato që influencojnë, pra nuk kontribojnë si që rasti i parë, po influencojnë mbi buxhetin. Këtu janë pjesa më e madhe e parlamenteve, ka një statistikë që thuhet rreth 60-70% e parlamenteve janë në këtë grup. Domethënë që ato mund të amendojnë, mund të hedhin poshtë projekt buxhetin, por nuk kanë të drejtën të shkojnë deri në një formulim të një projekt buxheti të ri. Ky është rasti pak a shumë dhe i besoj dhe i parlamenteve të vendeve tona, ky grupi i dytë. Ka dhe një grup të tretë parlamentesh që pothuaj nuk kanë asnjë efekt mbi buxhetin. Nuk mund të amendojnë, as të refuzojnë projektin e qeverisë dhe as të formulojnë një buxhet të ri. Pra ata aprovojnë buxhetin ashtu siç është paraqitur. Natyrisht, në të tre këto rastet ka një fakt që është i përbashkët. Ai debatit parlamentar, që është një mjet i rëndësishëm për të bërë transparencën për publikun për çfarë vendoset në buxhetin e një vendi. Në tre këto rastet, debati është përbën një rast shumë të mirë për të siguruar transparencën e shpenzimeve publike, ku shkojnë parat e qytetarëve. Parlamenti ka dy mundësi për të kontrolluar performancën buxhetore. Së pari me kontrollin që quhet kontrolli paraprak ose anterior, pra konsiston në shqyrtimin e projekteve të shpenzimeve dhe të ardhurave që paraqiten nga qeveria. Ky shqyrtim bëhet kryesisht mbi orientimet strategjike ose mbi politikat publike. Për këtë çështje edhe do të ndalem pak më poshtë më vonë. Dhe së dyti dhe shqyrtimi posterior, që bëhet mbi zbatimin e buxhetit për të verifikuar nëse buxheti i miratuar nga parlamenti ka qenë zbatuar në mënyrë korekte. Të dyja janë të rëndësishme, por unë do të theksoja që ndërsa kontrolli i parë bëhet në kuadrin e procesit legjislativ, kontrolli i dytë është do ta quaja kontrolli i mirëfillt buxhetor, pra ky që quhet kontrolli posterior, pra që bëhet për mënyrën se si qeveria zbaton buxhetin. Në thelb, ç'është kontrolli posterior? Kontrolli posterior, për të patur një kontroll sa më efikas për zbatimin e buxhetit, zakonisht duhet dhënë përgjigje këtyre pyetjeve. A janë shpenzuar parat publike sipas qëllimeve të parashikuara? A janë shpenzuar parat pra me efikasitetin duke u llogaritur mirë? A kanë qenë shpenzimet brenda kufirit të caktuar në buxhet? A ka prova për mashtrime, përvetësime dhe parregullsi e të tjera? Pse i theksoj këto pyetjet? Sepse do të kemi parasysh që sistemi i kontrollit financiar është shumë më kompleks se sa kontrolli parlamentar. Vetë Ministria e Financave ju e dini gjithë që ka një sistem të kontrollit të organizuar mjaft mirë, me një personel të fuqishëm dhe kontrollon të gjitha allkat e kontabilitetit të shpenzimeve të ardhurave dhe shpenzimeve publike. Gjithashtu janë strukturat e pavarura, është dhe autoriteti suprem i kontrollit. Pra janë një sër institucionesh që bëjnë kontrollin. Këto unë do t'i quaja si objekti i kontrollit parlamentar posterior. Dhe për të bërë
këtë lloj kontrolli, është shumë e rëndësishme që metodika e ndjekur të dallojë nga metodika që i përdorin institucionet e tjera. Nuk ka asnjë kuptim nëse ky komision që do të bëjë këtë kontrollin posterior bën të njëjtat gjëra, në fakt nuk mund t'i bëj dot, por nëse do t'i kopjonte të dëshironte të bënte ato që bën Ministria e Financave. Është pa kuptim. Ose nëse do të bënte ato që mund të bëj kontrolli i lartë i shtetit. Pra, ky duhet të ketë metodikat e veta dhe kjo përbën atë të veçantën e kontrollit parlamentar. Në parlamente ka dy lloj komisionesh që lidhen me buxhetin dhe me financat publike. Pa deshe, ri këtu ti më, se nuk e di. Dy lloj komisionesh. Ndryshe. Prapa. Është komisioni i buxhetit ose komisioni i financave që si thuash i përket Ministrisë së Financave, ky drejton procesin e miratimit, të diskutimit dhe miratimit të buxhetit, është dhe komisioni që emrat janë të ndryshëm, po i kam quajtur në këtë referat, komisioni i llogarive publike apo i kontrollit të buxhetit. Edhe të dy këta janë komisione të përhershme parlamentare. Për shembull, në Kuvendin e Shqipërisë kemi vetëm komisionin e buxhetit dhe të financës. Në mjaft të vende, edhe mua vjen shumë mirë që unë pash sot edhe në Parlamentin e Kosovës, komisioni i kontrollit buxhetor, pra i llogarive publike, i quajtur ndryshe, është një komision i veçantë. Sepse për shumë arsye, besoj se nuk ka gjë parimore, po për arsye më shumë të organizimit të strukturës, një komisioni i miratimit, i diskutimit dhe miratimit të buxhetit, nuk e ka kohën e mjaftueshme për të bërë siç duhet edhe detyrën tjetër shumë të rëndësishme atë të kontrollit të buxhetit. E para, e dyta, duhet një komision që të ketë një përfaqësim ndryshe nga ai përfaqësimi partijak që ka komisioni parlamentar, siç është ai i financave dhe i buxhetit. Aty duhet përfaqësohen të gjitha komisionet e përhershme, mundësisht, dhe natyrisht edhe përkatësia partijake ka rëndësi. Dhe arsyeja e tretë, pse duhet të jetë më vete, është fakti sepse ky kërkon dhe një kualifikim, një përgatitje më të veçantë që duhet ta kenë deputetët por në mënyrë të veçantë duhet ta ketë stafi që mbështet këtë komision. Prandaj do ta theksoj edhe në fund ato rekomandimet që na kërkohet, është që unë mendoj që në parlamentet e vendeve të rajonit ton ka ardhur koha që duhet të jetë i veçantë komisioni i llogarive publike apo i kontrollit buxhetor. Natyrisht për objektin e kontrollit buxhetor mund të flitet gjatë, ai mund të bëhet nga ky komision i veçantë, por kjo nuk do të thotë që komisionet e përhershme sektoriale, të ndara sipas aktiviteteve, nuk duhet të zhvishen nga ky funksion. Ky komision veç funksionit të kontrollit, ky duhet të ushtrojë dhe funksionin e koordinimit të procesit të kontrollit të buxhetit edhe nga komisionet e tjera parlamentare. Bila i duhet të ketë të drejtën e aksesit për të hyrë, për të dëgjuar, për të marrë pjesë edhe në analizat që bëjnë komisionet e veçanta sektoriale të parlamentit. Natyrisht, ky komision do të mbajë lidhje të ngushtë, të drejtë për drejtë, edhe me auditin e lartë, me kontrollin e lartë të shtetit. Por, ajo që është e rëndësishme këtu, unë dua të theksoj që si duhet të bëhet ky kontroll. Dhe për mua shumë e rëndësishme që kontrolli i buxhetit duhet të bëhet
në varësi të politikave publike që kryen qeveria. Është një diskutim i gjatë që bëhet në rastin kur miratohet ligji organik i buxhetit, se si bëhet klasifikimi buxhetor, klasifikimi i shpenzimeve. Ka shumë mënyra. Mënyra më e përdorshme, sa duket që përdoret në gjitha parlamentet e rajonit ton, është klasifikimi sektorial, sipas sektorëve. Domethënë shpenzimet për arsimin, shpenzimet për kulturën, shpenzimet për mbrojtjen, shpenzimet për rendin e me radhë. Natyrisht është një klasifikim që ka disa avantazhe, por mendoj se ka ardhur koha që duhet kaluar me domosdoshmëri në klasifikimin e shpenzimeve sipas politikave publike, të ndara në misione, të ndara në programe dhe në projekte. Në mënyrë që parlamenti mund të ushtrojë kontrollin ndaj ekzekutivit, është domosdoshme pikërisht në radhë të parë, jo të shikoj se si përputhen shifrat me ato të kontrollit të lartë të shtetit. Nuk është kjo detyra e parlamentit. Detyra e parlamentit është që të shikoj se sa qeveria ka arritur objektivat që ka dashur të realizoj me atë buxhet që ne i kemi dhënë si parlament. Në qoftë se parlamenti konstaton që fondet që i ka dhënë parlamenti qeverisë për të realizuar 1, 2, 3, 4 misione nuk kanë dhënë efektin e duhur, natyrisht në buxhetin tjetër parlamenti nuk do t'ja miratoj më, ose do t'i thotë duhet të ndryshoj prioritetet, duhet të ndryshoj misionet, duhet të ndryshoj programet dhe politikat. Ky është thelbi për mua i kontrollit parlamentar, që ndryshon nga kontrolli se si bëhet nga Ministria e Financave, se si bëhet nga kontrolli i lartë i shtetit. Dhe ky përbën dhe thelbin e debatit politik që bëhet pastaj në miratimin e buxhetit. Debati politik në buxhet, veçanërisht midis majorancës dhe opozitës, bëhet pikërisht për prioritetet. Ne nuk e kërkojmë pjesëmarrjen e opozitës për të thënë disa numra të tjerë nga ato që ka dhënë qeveria. Thelbi është që a përputhen objektivat me parat e dhëna nga parlamenti, pra ky duhet përbëj objektin e kontrollit posterior apo të buxhetit. Po. Pra, mbasi në fund të fundit, ky komision i llogarive publike shqyrton pikërisht raportet e autoritetit, që zoti Angjeli tha, raporti i buxhetit faktik që jep kontrolli i lartë i shtetit në rastin e Shqipërisë gjithmonë, dhe mbi këtë bazë bën një raport të tij, raportin parlamentar që e miraton në parlament. Gjithashtu natyrisht ky komision ka të drejtën pastaj për të dhënë dhe rekomandimet përkatëse organeve të ekzekutivit, vetë qeverisë për të ndryshuar në rast se konstaton që objektivat nuk janë përcaktuar drejt dhe paratë e dhëna për këtë qëllim nuk janë justifikuar. Problemi i dytë, unë e lidh gjithmonë me kontrollin e buxhetit, fillon me atë që është vetë buxheti i parlamentit. Në qoftë se ne kërkojmë që parlamenti duhet kontrolloj financat publike, pra të qeverisë, ajo që është fushë e qeverisë. Në qoftë se ne kërkojmë që parlamenti të ndikojë në punën e autoriteteve të pavarura, nuk ka se si ta bëj këtë në qoftë se nuk është vetë në gjendje ta bëj këtë gjë. Pra, ka kohë që flitet, ka kohë, kur them kohë, nuk jo punë muajshë, paktën nuk kam 15 vjet që e theksojnë këto konferenca të ndryshme. Të arrihet ajo që parlamenti të jetë i pavarur nga burimet e veta financiare. Kjo është një tabu që gjithmonë është një debat midis Ministrisë Financave dhe parlamenteve. Duket se kur parlamenti kërkon diçka shumë të rëndë që shkel parimet dhe normat financiare. Absolutisht nuk është kështu.
Parlamenti duhet jetë I pavarur financiarisht. Që do të thotë, do të ketë një mënyrë të organizuar, të rregulluar, jo spontane, me komisione ku të marrin pjesë parlamentarët, ku të marrin pjesë stafet, të shpenzimeve që ai duhet kryej dhe këtë buxhet të artuar prej tij natyrisht do të miratohet si aneks më vete në kohën kur qeveria miraton në buxhet gjithë buxhetin e shtetit. Pra, është pjesë e buxhetit shtetit. Nuk ka dy buxhete. Buxheti është unik, jemi dakord. Por këtë pjesë të buxhetit është parlamenti që e arton, e administron, e menaxhon dhe e vetë kontrollon. Do në qoftë se parlamenti e bën këtë gjë për gjithë financat publike, ai në radhë parë do t'japi shembull ta bëj për atë që quhet buxheti I tij. Prandaj kjo është shumë e rëndësishme dhe është fakt që edhe në kuvendin tonë të Shqipërisë, por besoj me sa kam parë edhe në të rajonit, jemi ende larg për të arritur këtë standard që shumë vende të tjera të konsoliduara demokratike tashmë e kanë arritur, pavarësinë e buxhetit të parlamentit. Nëse këtu bëm pyetje, a duhet të jenë institucionet të pavarura në kuptimin ato endet rregullatore, autoritetet e pavarura që janë të pavarura financiarisht, problemi duhet të fillojë nga parlamenti. Pastaj gradualisht duhet të shkojnë dhe tek ato, por natyrisht do të kemi rastin të flasim më konkretisht kur të zhvillojmë pyetje-përgjigjet. Pra, e dyta e rëndësishme që unë dua ta theksoj është pikërisht kjo, buxheti I pavarur I parlamentit. Ndryshe, ne nuk do të arrijmë dot që pastaj parlamenti të ushtrojë këtë kompetencë të rëndësishme që ka nga kushtetuta, kontrollin e financave publike. Faleminderit. Thank you, Mr. Buffy. And I think that you've laid a very good foundation for numerous discussions. And even your last point, which was about the independence of a parliamentary budget, is very important if parliaments are supposed to do effective oversight of this nature. I'd like to invite Mr. Marinkovic to take the podium with his presentation. Dobro, dok ne puste prezentaciju koju sam ja pripremio, želim naravno prvenstveno da vas pozdravim sve kolege iz regiona, prijatelje, naravno naše domaćine prvenstveno iz parlamenta Albanije, kolegu Ervina Kočija I kolege iz Westminster fondacije. I naravno nadovezat ću se na prethodnu temu o kojoj je govorio gospodin Veroljub Arsić, potpredsednik Narodne skupštine Republike Srbije, koji je govorio o procesu budžetiranja u našoj zemlji, ali daću jednu komparativnu analizu kada su u pitanju budžetske kancelarije, njihova uloga I njihov značaj u parlamentima Zapadne Evrope, sa posebnim osvrtom na parlament Austrije, ali I na budžetsku kancelariju u Sjedinjenim Američkim Državama, koja po svojoj tradiciji može da bude jedan veoma dobar primer koje možemo da stremimo. Naravno, vrlo teško ga možemo dostići zbog samog principa delovanja te kancelarije, ali I potpune apolitičnosti I odabira kadra u toj budžetskoj kancelariji, kongresnoj budžetskoj kancelariji, gde su zaposleni vrhunski profesionalci koji se odabiraju, regrutuju, selektuju u skladu sa najboljom I najkvalitetnijom praksom upravljanja ljudskim resursima. Ono što bih prvo napomenuo I dao bi jedan prvenstveno osvrt na značaj kontrole budžeta, kako ex ante, tako I ex post kontrole I ono što se dešava kada su u pitanju budžeti svih zemalja jugoistočne Evrope, to je ta stalna boljka I stalna borba sa budžetskim deficitom, sa velikim javnim dugom. Ja ću vam dati primjera I ne verujem da je situacija drugačija u drugim zemljama nego u Republici Srbiji, da 72% našeg budžeta usmeravamo na plate u javnom sektoru,
koji je ogroman, veliki, čak 780.000 ljudi u njemu radi, obzirom da u privatnom sektoru radi 1.000.000 ljudi, jasno je da taj privatni sektor i tekako treba posticati, motivisati kako bi se on povećao, kako bi imali naravno što više investicija i kako bi taj odnos i disparitet koji sada imamo bio veći u odnosu privatnog sektora na javni sektor i kako bi naravno na taj način mogli da umanjimo taj budžetski deficit. Obzirom da 28% od sredstava u budžetu ostaje za kapitalne investicije, za razvoj, za sve one društvene delatnosti koje su od ključnog značaja za opšti društveni razvoj, a naravno i preduslov za ekonomski razvoj, dovoljna je činjenica koliko je u stvari važno kontrolisati trošenje budžeta i koliko je važno koordinirati kao budžetski odbor koji se bavi time i naravno tu ću posebno istaći ulogu budžetske kancelarije koja ima tu ulogu da u koordinaciji sa Državnom revizorskom institucijom i fiskalnim savetom koji postoji u našoj zemlji, koji je nezavisno telo, dovede do toga da ta sredstva iz budžeta budu iskorišćena na najbolji mogući način. I u tom smeru naša zemlja, naravno kroz Državnu revizorsku instituciju je i započela kontrolu trošenja budžetskih sredstava, ali u smislu kontrolu svrsishodnosti, ne samo zakonskog okvira trošenja tih sredstava u skladu sa dobrom praksom finansijskog menadžmenta, nego i ono što se u svetu zove value for money, znači kontrole njegove svrsishodnosti, da li je taj svaki dinar iz budžeta utrošen na najbolji mogući način. To je ona boljka sa kojom se svi mi suočavamo, nažalost, da i taj mali iznos novca i sredstava koje imamo iz budžeta usmeravamo na neke aktivnosti i određene delatnosti koje ne donose dodatnu vrednost. Imamo primer mnogih zemalja koje su izašle iz recesije, koje su već izašle iz ekonomske krize i svuda je lek bio isti. Da bi to uradili, oni su ulagali u kapitalne investicije, oni su sredstva iz budžeta ulagali u infrastrukturu, u javne radove, na taj način se dolazilo do novih radnih mesta, do novih poslova, većeg iznosa plaćanja poreza i na taj način do većeg punjenja budžeta, što je naravno jedan dobar primer i za naše zemlje o kojem možemo da razgovaramo. Evo, napomenut ću Evropskoj uniji kada je u pitanju kontrola budžeta. Evropski parlament sa Evropskim savetom je odgovoran za izvršenje budžeta Evropske unije. Pododbor za kontrolu budžeta je formiran 1973. godine, a u većini nacionalnih parlamenata organi nadležni za kontrolu budžeta odvojeni su od odgovornih za kontrolu izvršenja budžeta. U parlamentu Republike Srbije mi imamo odbor za finansije, budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava, koji definitivno ima manjak zaposlenih ljudi i nedostatak kapaciteta da se na jedan analitički način bavi i samim procesom i onim poslom kada sam budžet od strane Vlade Republike Srbije dođe u parlament, da ne govorimo o tome da nema kapacitet da radi, da izvršava i tu svoju ulogu u tom procesu pred donošenje budžeta, dakle u toku donošenja budžeta, i da ne govorimo o tome da je nemoguće da radi u okviru toga, znači ex post kontrole, znači izvršenja i kontrole izvršenja i realizacije budžeta. U tom smislu ja ću vam pomenuti jedan veoma interesantan projekat koji je pokrenuo predsednik našeg odbora za finansije zajedno sa kolegama iz UNDP-a, a to je uvođenje portala za nadgledanje i kontrolu budžeta koji bi softverski bio povezan sa Trezorom i sa Ministarstvom finansija i na taj način bi za početak prvenstveno članovi odbora za finansije, budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava mogli na dnevnom nivou, dakle u realnom vremenu, da prate svaku stavku i svaki aspekt trošenja budžeta u Republici Srbiji. To bi bio prvi korak. Drugi korak bi naravno bio takav da svaki građanin Republike Srbije može da kontroliše i može da nadgleda kontrolu budžeta i naravno elektronskim putem isto tako bude povezan sa Trezorom i Ministarstvom finansija.
sam naveo primjer, evo recimo Portugal je odgovornost za raspravu i glasanje o državnom budžetu, odnosno odgovornost za kontrolu izvršenja budžeta, ti odbori su bili razdvojeni i 2005. godine su opet spojeni. Slovačka je jedan dobar primer gde Narodna skupština može zatražiti informaciju o izvršenju budžeta bilo kada. Na internet adresi Ministarstva finansija Slovačke moguće je pratiti izvršenje državnog budžeta na dnevnoj osnovi i tu se vidi da Slovačka, pored aspekta u kojem je veoma napredovala, to su strane direktne investicije, veoma mali javni dug, gotovo nikakav budžetski deficit, daleko je odmakla i u toj kontroli trošenja državnih sredstava i u kontroli realizacije samog budžeta i to joj daje za mogućnost da ona bude jedna od zemalja u Evropi uz Poljsku, naravno koja maltene svetsku ekonomsku krizu nije mnogo osetila za razliku, nažalost, od naših država, dakle zemalja čiji su predstavnici ovde danas prisutni. U Finskoj imate jedan poseban odbor koji se bavi isključivo revizijom. U Austriji je budžetska kancelarija koju mi uz svesrdnu podršku i pomoć želimo i potencijalno hoćemo da osnujemo u Narodnoj skupštini Republike Srbije i tu želim da izrazim zahvalnost spremnosti naših kolega iz škotskog parlamenta, ali i iz donjeg doma parlamenta Velike Britanije koji žele da nam pomognu i žele da nam itekako predstave i doprinesu svojim iskustvima iz njihovih takozvanih jedinica za nadzor, odnosno scrutiny unita i u jednom i u drugom parlamentu. Naravno, koleginica iz škotskog parlamenta će detaljnije govoriti o tome. U Austriji je budžetska kancelarija osnovana 2011. godine, što znači da ako je mi budemo osnovali u ovoj godini, a nadam se da hoćemo, znači da nećemo puno kasniti u tom domenu i da u svakom slučaju možemo da dostignemo neki nivo, pa bar institucionalni organizacije kada je u pitanju kontrola budžeta i uloga parlamenta kada je u pitanju naše poređenje sa mnogo razvijenijim državama. U skladu sa federalnom budžetskom reformom koja je definisana 2007. godine, to je glavna podrška Nacionalnom savetu u procesu budžetiranja. Ta budžetska kancelarija radi ekspertize, radi analize, kratke studije i naravno ono što je veoma bitno, nije samo podrška odboru za budžet ili odboru za reviziju ili odboru za finansije, nego je podrška svim odborima, što je jako važno zato što svi mi dobro znamo da budžet se raspravlja kada on dođe u Narodnu skupštinu ili u parlament bilo koje države, raspravlja se i predstavnici Ministarstva finansija razgovaraju o njemu na svakom odboru koji funkcioniše, egzistira u tom parlamentu. Predstavlja dakle i konsultantsku ulogu u procesu rodnog budžetiranja, što je jako važno i mi želimo da u našem parlamentu u skladu sa dobrom evropskom praksom implementiramo i dođemo do toga da i mi imamo taj aspekt rodnog budžetiranja koji je jako važan i veoma je kompatibilan sa usvajanjem najboljih standarda kada je u pitanju poštovanje ljudskih prava, dakle tih civilizacijskih i evropskih normi koji se tiču tog veoma važnog aspekta delovanja jedne države. U skladu sa statutom Odbora za budžet parlamenta Austrije, šef kancelarije za budžet se mora složiti sa predloženim budžetom koji se razmatra na odboru, što je isto tako jedno veliko demokratsko dostignuće, imajući u vidu tu činjenicu, idući sa tom hipotezom da je šef te kancelarije za budžet i da je oni koji su zaposleni u njoj, da su oni vrhunski profesionalci, da su oni izabrani na konkursu i da su apsolutno apolitični. Koliko ćemo mi to moći da izbegnemo politizaciju rada Kancelarije za budžet, na nama je. Obzirom na njen značaj i važnost, mislim da ćemo imati dovoljno snage da u toj budžetskoj kancelariji zaposlimo i angažujemo najbolje, najsposobnije moguće ljude koji će biti jasna podrška parlamentu, a posebno Odboru za finansije i budžet Narodne skupštine Republike Srbije. U toj kancelariji je zaposleno 5 eksperata i 2 asistenta. Od 29. septembra 2013. šef kancelarije obavezno prisustvuje sastancima Odbora za budžet. Dakle, to je jedan koncept koji su Austrijanci nazvali parlament kao watchdog, duga tradicija nadzora, kontrole, evaluacije i naravno debate kada je u pitanju proces budžetiranja. Kada su u pitanju Sjedinjene Američke Države, naravno to je najbolji primer,
država sa najdužom demokratskom tradicijom, sa najsnažnijim, najjačim institucijama, tako da njihova Congressional Budget Office je osnovano 1975. godine, ona je striktno nepartijska institucija, regrutovanje i selekcija, kao što sam rekao, se obavlja po najboljoj praksi procesa upravljanja ljudskim resursima i testiranja. U januaru oni definišu Budget and Economy Outlook koji se dopunjuje u avgustu u skladu sa njihovom agendom budžetiranja koja je, kako svi znate, različita od naše. Znači, njihova budžetska godina kalendarski se razlikuje od naših. Oni rade analize za pojedinačne države u mnogim oblastima i najpoznatiji su po tome što rade u zdravstvu, bave se ekonomskim rastom, socijalnim osiguranjem, porezima, energetikom, životnom sredinom, nacionalnom bezbednošću, edukacijom. I ono što je isto tako bitno, ova budžetska kancelarija u Sjedinjenim državama analizira budžet predsednika Sjedinjenih Američkih Država. Očigledno da imamo problem sa baterijom, ali nema veze. Reću samo da oni imaju 11, podeljeni su u 11 divizija i ono što je isto tako bitno, njihove zarade su definisane na nivou od preko 20%, preko 20% su dakle veće od plata koje su definisane u samom Ministarstvu finansija Sjedinjenih Američkih Država. Što se tiče budžetske kancelarije koju želimo da oformimo u parlamentu Republike Srbije, ono što će biti najbitniji aspekt njenog rada i što će prosto definisati njenu uspešnost je ta dobra saradnja prvenstveno sa Odborom za finansije i dobra saradnja sa nezavisnim telima kao što je Fiskalni savet, ali i nezavisnim telom kao što je Državna revizorska institucija koja nažalost još uvek nema dovoljno veliki kapacitet. U njoj je zaposleno negde oko 210 ljudi. Mi smo posvećeni tome u Odboru za finansije u Narodnoj skupštini da napravimo maksimalno dobre uslove da se u toj revizorskoj instituciji zaposli još 200 ljudi kako bi proces revizije bio što bolji, kako bi bio kvalitetniji, a i pre nekoliko dana smo formirali pododbor za razmatranje izveštaja državnog revizora koji će upravo imati zadatak da zajedno sa državnim revizorom na što je bolje mogući način predstavi narodnim poslanicima revizorske izveštaje i ukaže na trošenje državnih sredstava u javnom sektoru. Do sada smo imali različitih iskustava i ono što je najbitnije da kažemo da smo uspeli i to pogotovo u ovom mandatu Vlade od 2014. godine 27. aprila da u Narodnoj skupštini izglasamo novi zakon o javnim nabavkama. To nam je bio najveći problem i u procesu javnih nabavki po nekim našim analizama je prosto se odlivalo nekih milijardu eura na godišnjem nivou. Mi smo u prošloj godini uspeli da uštedimo negde oko 250 miliona eura samo u tom procesu javnih nabavki koji smo učinili transparentnim, koji smo učinili boljim i to prosto daje jedan novi podstrek, ta jedna nova politika koja za cilj ima brigu o svakom dinaru i štednju koja naravno treba usmeriti, to je onaj drugi deo, paralelni deo naše politike u investicije, u nova radna mesta, čemu Srbija i tekako u prethodnom periodu teži i potpuno je otvorena ka svim našim partnerima da kada su u pitanju investicije svakodnevno radimo na tome da napravimo jedan kvalitetan ambijent da bi oni investirali, da bi zapošljavali ljude, ali u svakom slučaju prvenstveno moramo, kako bi to kolokvijalno rekli, da sredimo pitanje i da sredimo situaciju u našem dvorištu, da budemo i da taj finansijski menadžment koji je jako važan
kako u vladi Republike Srbije, naravno oni su za to odgovorni, ali i finansijski menadžment za koji je odgovoran parlament i odbor za finansije, dovedemo na taj nivo da njihova kontrola bude što efikasnija, što efektivnija i da na taj način svaki dinar koji se troši iz budžeta bude potrošen na najbolji i najsvrsishodniji mogući način u interesu građana, ali ono što isto tako stalno ističemo, u interesu privrede, jer mi želimo da napravimo jednu jeftinu državu koja je orijentisana ka privrednicima i koja će biti pravi njihov servis, želeći koje će naravno da dovede do toga da naše institucije budu efikasnije, da naše institucije budu bolje i da obezbedimo taj privredni rast kojem stremimo. U to naravno ne sumnjam i aktivnosti premijera Vučića, cele vlade i celog parlamenta će biti u narednom periodu fokusirane na to, ne dovodeći u pitanju naravno naše evropske integracije koje teku na najbolji mogući i najkvalitetniji način, uz to da imamo partnere i u Sjedinjenim Američkim Državama i u Ruskoj Federaciji i u Narodnoj Republici Kini, na svim prostorima, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, tako da uz te investicije, uz ovu jasnu politiku parlamenta i želji za uštedom i boljom kontrolom, mislim da ćemo doći do tog nivoa da ostvarujemo privredni rast koji će biti u funkciji ekonomskog razvoja i naravno novog zapošljavanja. Hvala. Good afternoon, everyone. I've come from the Parliamentary Budget Office in Scotland. We're independent from government, but publicly funded. We've only been established in the Parliament for a few years, but despite our youth, I think we've gained quite a bit of an understanding of what makes a successful budget office. And I'll spend the next 15 minutes giving you some insights into this. Emil? First, let's look at why the Financial Scrutiny Unit in Scotland was established. Emil? This chart shows the Scottish budget over time. The Scottish Parliament was established in 1999, and you can see thereafter we were lucky enough to have budget increases year after year. And then the financial crisis hit. And after that, the atmosphere around the time of the budget got a bit more tense. All of a sudden, the politicians had to make more difficult decisions about what areas of spend would be protected and what areas would have to be cut. This led to the politicians demanding more transparency over the budget and more information from the government. The Finance Committee undertook a review of the budget process, and one of the key recommendations was that a parliamentary budget office be established to support the politicians in their scrutiny of the Scottish Government's budget. So we were born out of this political consensus at the time of the financial crisis, and we were established just on a pilot basis for 6 months. We're not alone in the sense that we have been established in recent years. More than a quarter of OECD countries have actually established a parliamentary budget office of this nature in the last few years. Next. Yeah. So the unit began with just a few staff. There was just 3 of us. The man on the left was the head. He came from our research department in the Parliament. We also had an economist, that's me, and we had a specialist in public finance. For the 6-month pilot, we decided we'd have to draft in some extra resource if we were going to start doing anything new. And so our audit body gifted us an expert in public finance for 1 year, and also we paid for an economist from the private sector to join us. And this gave us the capacity that we needed to do some new things for the politicians. But what were these new things going to be? Well, we knew the types of things that budget offices did, but we didn't really know if our politicians knew what budget offices did or if we had the skills to do anything new. But what we did know is that we only had 6 months to make a difference and prove to the Parliament that we would be a useful addition to the scrutiny landscape.
And so we set about achieving some quick wins to make a difference. In fact, the establishment of the new unit gave us the opportunity to push for more detailed budget information from the government, and that was one of the first things we did. We worked with the Central Ministry of Finance, and we got them to persuade all the individual ministries to provide detailed budget information. And then the Central Ministry coordinated the collection of this so that it was all provided in a consistent format 5 months before the budget was to be approved in the Scottish Parliament. So this gave the committees a lot more information to work with and to help them scrutinise the budget. In addition, during the time of our pilot, the most expensive infrastructure project in Scotland that's ever happened was happening, and they were building a new bridge. It was like over about 5 billion euros, something like that. Very expensive. And so we thought this is the ideal opportunity to show the role that the Parliamentary Budget Office can have for this type of project. So what I did was I looked at other bridge projects from around the world and compared it with the bridge in Scotland and identified exactly why the Scottish bridge was so expensive, so that the politicians could more effectively scrutinise the government cost estimate. And this work got us a lot of media attention, which raised the profile of the unit during the pilot, which was very useful for us. And as part of the pilot, we also set up a costing service for our politicians. So if they had some new policies that they wanted to introduce, or if they wanted to have some alternative budget proposals, they could ask us to cost them for us. Next slide, thanks. All in all, these quick wins were enough for the Parliament to recognise the potential of a Parliamentary Budget Office to improve fiscal scrutiny, and so it secured our future. Over time, we've continued to build up the office, but on a slow basis. Firstly, our secondments became permanent staff, and then we got new secondments. Again, all experts in economics and public finance. And so this is the picture of our team as it stands now. It's about 3 economists, 3 specialists in public finance, and a data manager as well. So where are we now? Well, 5 years on, and these are the 4 key areas that we work in. First of all, we undertake confidential inquiries for our politicians and costings as well. These range from an inquiry about the unemployment rate in their constituency to a more detailed costing of how much it would be to give free childcare to everybody in Scotland. We also try to publish a lot of briefings. We've got monthly briefings, for example, on the labour market performance. We've got quarterly economic updates, and we've got our annual budget briefings as well. But as well as these regular economic and financial briefings, we produce proactive work in areas that we think are interesting or of political or economic importance. For example, at the moment, we're doing an economic impact. We're looking at the economic impact of low oil prices on the Scottish economy. And all of these briefings are published online for anybody to see them, the public, the politicians, the media, anybody. Our budget scrutiny is our 3rd area of work, but this is our flagship area of work. It's the most important area. And each year, we try to make our budget scrutiny better than the year before. So we've augmented our regular analysis. For example, we provide really good, easy to understand infographics of the budget that are accessible for the general public as well as the media. And also, we've got an online interactive budget tool where members can click on different departments and go down to different levels so that they can analyse the government's budget online, and anybody can see this now. It's about making it simpler and breaking down the budget jargon that typically prevents people from scrutinising it. Lastly, we also work with committees.
I support, for example, the Economy Committee. In my role, I spend about a third of my time doing this. And what I help them do, I help them decide what areas they want to scrutinise, so a strategy for scrutiny. I help them provide research briefings in those areas. I help them secure advisors, select witnesses, and also I write lines of questioning for the politicians to undertake their scrutiny. Next, please. One of the best ways to show you the effectiveness of the Parliamentary Budget Unit is to show how our products and services are used. Scotland will have a new tax on house sales that it's introducing in April. And the government proposed lower tax at the lower end of the market and much higher tax at the higher end of the market. And this is provoking a lot of debate in Scotland at the moment, and it's been dubbed by the opposition as a tax on aspiration. But we put this, next slide, tax calculator online, which enables any politician to choose their own rates and bands for this tax and see how much revenue it will raise. And in fact, the members of the Finance Committee used this calculator to show how introducing a new tax band would allow to reduce the tax at the top, but raise the same revenues. And so in the end, it forced the government to introduce a new tax band. So this is an example of how our products and services are helping to provide a level playing field for all the politicians to debate fiscal policies. It's not for me to judge whether or not our work has been a success, but I can tell you what makes my job easier. Firstly, access to information from the government is the most important thing for a budget office. Personally, we have a memorandum of understanding with the government, which means that they have agreed to provide us with reasonable requests for information on a timely basis, usually within 5 working days. Secondly, consensus across the political spectrum that financial scrutiny is important is also very important, because it means that we have got security that our office isn't going to be closed down or scaled down according to political whim. Because of our independence, we also have the freedom to determine our own work programme. We have to be very careful. We don't want to be seen as a tool of the opposition. And we don't want to be seen to be doing work that favours the government either. So my technique is just, the most important thing is to annoy everybody equally. The transparency of our work and the fact that we publish everything online for anyone to access also helps build the credibility of our office. There's no point in putting anything online that we don't think is robust or open to scrutiny. So everything we do has to be of a very high quality and very politically neutral. And lastly, the media coverage that our work generates also helps raise the profile of our office, and that can help generate more inquiries from the politicians. And the more inquiries that we get from the politicians, then the more that we know there's better fiscal scrutiny in Scotland. So, to sum up, the most important thing for any new budget office, I think, is to have political support. It won't survive unless there's cross-party support for improved budget scrutiny. There needs to be independence from political interference, as was discussed, and this can be, as he was saying, for example, through non-political appointments, or also through the unit being able to decide its own work programme. It also won't be able to function without access to government information. This can be secured through legislation or through a memorandum of understanding. And lastly, before setting up, each unit needs to think about what success means for it, what it's trying to achieve. Many thanks for listening. I look forward to your questions. Thank you. I was just thinking, the UK went through some really tight austerity measures about 5 years ago. Many people wondered whether the UK's
austerity measures were quite excessive. And I think that's still one that's out for debate at the moment. But they did two things that I thought were rather interesting. They created the Office of Budget Responsibility, which was independent to give impartial information on the economy of the UK, which was quite good to have a neutral position. And that was one of the first changes they made. The second change they made, which I thought was rather interesting, is they required every government department to publish every expenditure over £500 on the internet. I have not found anyone who's had the ability to analyze that volume of information, but I do know that it made the government officials think twice about spending £500. I'd like to open up now for any questions to any of our panelists. I think we'll take a round of questions. One question for our colleague from Scotland. How do you ensure that you get adequate information to be analyzed at the Financial Scrutiny Unit? Is there a protocol, a memorandum that the Financial Scrutiny Unit has signed with Ministry of Finance, State Audit Office, other ministries? So when you're doing analytical work on the budget, on the impact of how certain policies will impact the citizens of Scotland, what and how is your access of information regulated? I think this is a very important issue, because unless you have direct and concrete access to information which are important for the analysis, I don't think that you can produce good materials for the members of parliament. Maybe you can tell us something about that. I'll take a question from our colleague from Montenegro at the back. Is there anyone else who has any questions so that we can take a... Yes, and from Bosnia. Hvala. Evo da iskoristim priliku da se u ime crnogorske delegacije zahvalim našim domaćinima, gospodinu Kočiju i Narodnoj skupštini Republike Albanije na zaista prijatnoj dobrodošlici i da iskažem stav da su naši panelisti dali veoma interesantan prikaz vezan za budžetske procedure i načine bolje kontrole budžetskog procesa, odnosno podrške parlamentima od strane takozvanih budžetskih kancelarija. Moje pitanje bi bilo za gospodina Marinkovića, jer bez obzira što je tema panela se ticala prije svega takozvane stručne podrške unutar parlamenta, prije svega parlamentarcima i matičnim odborima vezanih za budžetski proces, gospodin Marinković je pomenuo jednu novinu, ako sam dobro uspio da čujem, o formiranju pododbora, je li tako, u odboru za kontrolu trošenja sredstava budžeta u Narodnoj skupštini Srbije. I mene interesuje da li već postoje neka iskustva vezana za rad tog pododbora, kakav je odnos odbora prema odboru, da nam malo bliže da informacije, jer smo i mi u našoj Skupštini Crne Gore negdje u procesu formiranja pododbora za budžet unutar odbora za ekonomiju, finansije i budžet. Pa samo ako može malo više da nam kaže oko toga. Pridružujem se čestitkama i zahvalnosti našem domaćinu, pogotovo našem prijatelju Elviru. A ja bih htjela postaviti pitanje našoj gošći iz školskog parlamenta, odnosno iz Kancelarije za budžet. Borba za nezavisnost je vječna. Svi se borimo da budemo nezavisni, vlade od parlamenta, parlament od vlada, ali ovdje pitanje ko finansira te budžetske kancelarije. Ukoliko je finansira vlada, odnosno ukoliko se finansiraju iz budžeta, iz proračuna, a vlada je, kako znamo da je pravo vlade na budžet neprikosnoveno, kao što bi trebalo biti neprikosnoveno pravo parlamenta za nadzor nad budžetom.
sad je situacija više poslije nego prije, odnosno prije donošenja budžeta, više možemo kroz revizije da ih kontrolišemo. Dakle, ta politička neovisnost kao primarna ovih budžetskih kancelarija, kako se ostvaruje? Finansijska neovisnost bi dala im jači legitimitet u političkoj neovisnosti. Kako stvariti političku neovisnost? Pitanje na Balkanu broj 1 za ovakve institucije kao što je budžetska kancelarija. Okay, and we'll take a last question. Well, we got a couple more questions, so let's take the question from Macedonia, and then we'll follow that up with the question from Kosovo. Oh, okay. Hvala mnogo, Đорđ. Јас би поставила, прво да кажам, едно искуство од Република Македонија, а потоа би поставила едно прашање до госпоđицата Никол. Во Република Македонија во однос на стратегијата за планирање на буџетски средства на парламентот, ние имаме посебен буџетски совет и во рамките на тој буџетски совет ние даваме предлози за средства кои што ги бараме од буџетот на Република Македонија. За среќа сите ние овдека што сме колеги повеќе пати учествувавме во тој буџетски совет. Потоа парламентот, бидејќи бевме во фаза на реконструкција и изградба, побара да се формира адхок комисија и да се направи стратегија за 3 години колку ќе чини изградбата на собранието. Јас бев поставена за председател на таа адхок комисија за буџетско финансирање и ние го презентиравме, се работеше на 3 годишна стратегија, колку средства ќе ни требат, за да можеме да ги довршиме сите работи и да го опремиме собранието. Тоа беше презентирано на министерот за финансии и ние, иако наидовме на малку проблеми, бидејќи беше висока цената, сепак на крајот во 3 годишен период ние ќе ги завршиме тие работи, со што се покажа дека собранието започнува веќе една стратегија да планира и да ги предвидува средствата и да ги пласира. Тоа значи за нас поголема независност. Иначе ревизорската куќа наша во Република Македонија е многу независна, има посебен закон и ние веќе донесовме и амандман, не е изгласан во собранието, го ставаме во устав како највисок орган во Република Македонија со своји посебни буџетски средства. Значи тоа е максимумот што може една ревизорска куќа да го има во уставот, да биде воедно и прогласен и да биде независен со буџетски средства, онолку колку што треба да се доделат. Третата работа за која што сакам да дискутирам со госпоđицата Никол е следнава. Гледам дека таму се околу 9 луѓе во моментов. Ние во собранието на Република Македонија со помош на швајцарската држава и некои други финансиери во текот на 3 години успеавме да формираме, го нарековме тоа во собранието, парламентарен институт. Во парламентарниот институт 2-3 години ние обучувавме млад кадар, меѓутоа исто така од страна конкурира и се вработија советници по економски прашања и тие бројат некаде околу 20. Меѓутоа ние таму не бараме само од буџетот и буџетската и буџетскиот одбор или комитет баџет материјали, туку бараме и од други комисии и во рок од 30 дена тие се потоа сите барања од пратениците ги објавува парламентарниот институт и ги презентира и на останатите пратеници. Сега мене ме интересира, бидејќи ние сите пратеници во собранието не има 120, можеме да бараме од тој институт, немаме склучено меморандуми, меѓутоа се користат најразлични извори и навистина предизвикува доста интерес. За жал опозицијата не е тука да може тоа да се афирмира малце повеќе, делува надвор од улица многу долг период. Иначе мислам дека ќе се постигнеа многу побрзи оние успеси кои што ги рече господјицата Никол, брзо, ефикасно да се постават на кратки стази успеси во смисла на тоа да ни се откриваат разни елементи кои што ние како
членови на Комисијата за буџет, економија и останатите добиваме прави информации. Значи, финансирањето сега во моментов е од собранието, ние си бараме ставка од министерот за финансии и се финансираме на тој принцип. Значи, средствата ги црпеме на тој начин и преку буџетот на Република Македонија и во наредниот период таа ќе биде независна институција. Дали вие сметате дека само за госпоđice Никол за користење на средствата или и за најразлични цели ве прашуваат во текот на годината пратениците во собранието? Вие стрикно сте врзани само за позициите за финансирање или имате и други прашања како што например се поставуваат кај нас од областа на здравството, доктори, медицина, не знам, различни анализи. Сиромаштија степен во светот, движење, миграции и слични прашања. Или сте стрикно врзани, вие 9 души, за тоа што кај нас е 20, прилично многу. Какви информации сте задолжени? Дали само за буџетот или и за други информации сте достапни на пратениците? Благодарам. Thank you. We'll just take those two questions and then we'll give an opportunity for the panel to respond. Dobar dan. Pitanje za gospođicu Nikol. Ja dolazim iz Odbora za privredu Republike Srpske. U Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj ove godine treba doći do izmjene poreske stope na indirektnim porezima. U tom smislu imam pitanje da bolje objasnite šta ste rekli da imate različite poreske stope na višem i nižem tržištu. Nisam razumio. To je prvo pitanje. I drugo pitanje je jeste li voljni na poziv Narodne skupštine Republike Srpske gostovati u Banja Luci? Hvala. I would like to comment and to have a question. In fact, po folishqip më mirë. Republika e Kosovës buxhetin e ka si ligj i cili vjen prej qeverisë dhe hyn atë pjesën e 60-70% që përmendi zotri Ylli Bufi i nderuar në kuadër të shteteve që buxhetin në parlament e bën amandamentimin, po jo edhe draftimin e një ligji të ri. Do të përmendi përsëri atë që e ceku i nderuar i zoti Bufi për pavarësinë e buxhetit të kuvendit, edhe ne në kuvendin e Republikës Kosovës jemi duke diskutuar, bile në raportin e progresit të fundit është cek që kuvendi i Kosovës duhet ta ketë pavarësinë e buxhetit, prandaj deshta të di edhe në shtetet të cilat u përfaqësuan në panel, a e kanë buxhetin e pavarësuar apo e kanë buxhetin i cili caktohet në ligjin që vjen prej qeverisë. Kjo ishte pyetja e parë. Ndërsa pyetja tjetër, përpara një koment, dëshiroj të tregoj që në kuvendin e Republikës Kosovës ekziston drejtoria e hulumtimeve. Është një drejtori, shërbimet e së cilës i përdorin të gjithë deputetet apo grupet parlamentare apo edhe komisionet. Herën e fundit, unë si kryetare e Komisionit për Integrime Evropiane kam pas kërku një hulumtim nga kjo drejtoria në lidhje me ligjin për përgjimet elektronike. Por përveç kësaj drejtoria e cila funksionon tashmë që bukur disa vjet, jemi në fillimin e një pilot projektit dhe jemi duke i përfunduar termat e referencës për analistat buxhetor, të cilët do të jenë në kuadër të drejtorisë së hulumtimeve, por të specializuar për analizën e buxhetit. Në kuadër të kësaj, deshta të pyes zonjën Nikol rreth strategjisë për shqyrtimin e buxhetit, të cilën mendoj që ajo e përmendi. Duke pas parasysh që jemi në fazën e plotësimit të drejtorisë hulumtimeve edhe me analista buxhetor, deshta të di cilët janë objektivat e punës tyre, të njësisë tyre të zyrës parlamentare buxhetore, deshta të di cilët janë kërkesat e zakonshme apo më të shpeshta të cilat të dalin, a kanë të drejtë të gjithë deputetet apo grupet parlamentare apo komisionet të bëjnë kërkesa nga kjo njësi buxhetore për shërbimet e tyre, dhe deshta të di a i analizojnë edhe ligje tjera
ka aspekti financiar buxhetor apo janë të koncentruar vetëm në ligjin e buxhetit? Ju falemderit. Okay, I'm going to go in responses from right to left. So, Dobro, počet ću prvo sa odgovorom na pitanje kolege Damjanovića iz Skupštine Crne Gore, a vezano za rad i funkcionisanje pododbora za reviziju koji radi u okviru odbora za finansije, budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. To je samo jedna u nizu aktivnosti parlamenta u nastavku te bespoštedne i bespogovorne borbe protiv korupcije u našoj zemlji, i pošto su izveštaji revizora veoma obimni, sadrže veoma puno detalja i informacija, nemoguće je da narodni poslanici u parlamentu mogu da pogledaju, mogu da analiziraju i da prouče sve te izveštaje, i taj pododbor koji je strukturiran od 5 narodnih poslanika, pripadnika i pozicionih i opozicionih stranaka, će imati taj zadatak da u saradnji sa državnim revizorom i njegovim timom napravi sažetke i na jedan, kako da kažem, na jedan način skraćujući te izveštaje i orijentišući se na detalje u tim izveštajima koji su važni, preda to narodnim poslanicima i vrši razgovore sa narodnim poslanicima koji interesuju ti izveštaji, naravno, obaveštava ih, informiše ih o tome, i tu je naravno ključ te uloge, da bi mogli da narodnim poslanicima prikažemo što više kvalitetnih informacija koje oni u izveštajima koji imaju 200, 300, 500 ili 1000 strana prosto fizički ne mogu to da stignu da urade. I to je suština rada tog pododbora. Na taj način mislimo da ćemo, pogotovo se fokusirajući se na javna preduzeća, kojih ima oko 60, i na javno-komunalna preduzeća, na njih ćemo posebno obratiti pažnju, pokušati da proučimo svaki detalj, proučimo svaki izveštaj, kako bi na što bolji i kvalitetniji način narodni poslanici imali informaciju o tome, kako bi mogli da daju svoje sugestije i da reaguju u skladu sa sažecima tih izveštaja. Mislim da će to biti jedan mali doprinos tome da narodni poslanici budu što bolje informisani i da ta borba protiv korupcije i pogotovo kontrole javnog sektora, kontrole javnih preduzeća koje jesu u prethodnim godinama bila generator nelikvidnosti, da se ona pospeši i da se ona poboljša. To je odgovor na vaše pitanje. Hvala još jednom. Subcommittee. Ne, iz partije pozicije moja malenkost je predsedavajući tog odbora. Tako da meni je poverena ta čast da radim taj posao. Pokušat ću da dam još i odgovor na pitanje koleginice Mire Grgić iz Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine o finansiranju budžetske kancelarije i onome što je ona u svom komentaru dobro primetila, to je da ako vlada definiše, ima to suvereno pravo da definiše i podnosi budžet, kako će ta budžetska kancelarija koju vlada treba da odobri i naravno da podnese sredstva za njen rad, kako će ona funkcionisati, kako će biti nezavisna. U slučaju Republike Srbije, naravno, Narodna skupština Republike Srbije ima sopstveni budžet. I smatram da imamo toliko mogućnosti i pozicija u tom budžetu da ja sam tu prikazao da čak u Austriji radi 5 eksperata u toj budžetskoj kancelariji. Obzirom da imamo veliki broj zaposlenih ne samo u Narodnoj skupštini, nego u celokupnom javnom sektoru,
koji i morat ćemo da radimo neko filtriranje i morat ćemo da radimo socijalne programe kako bi učinili javni sektor boljim i kvalitetnijim. Ali hoću da vas uputim na ono što treba da bude ključni značaj budžetske kancelarije. To je ta dodatna vrednost koju ona mora da napravi. Znači, ona mora toliko da doprinese sa svojim analizama, sa svojim studijama, da narodnim poslanicima, Narodnoj skupštini signalizira tamo gde je moguće uštedeti, signalizira tamo gde se preterano, a ne namenski troši ili nesvrsishodno troši, da ona na taj način višestruko opravdava svoje postojanje i troškove koji su namenjeni za njen rad. Obzirom da je tu predviđeno, a parlament Republike Srbije nije veliki, znači tu neće biti potrebno više od 4-5 ljudi koji su kvalifikovani, koji imaju visok nivo obrazovanja kada je u pitanju finansijski menadžment, pravna struka. Mislim da to neće biti problem za našu Narodnu skupštinu da obezbedimo potpuno jedan transparentni vid finansiranja, naravno za prvo vreme uz pomoć naših partnera iz Westminster fondacije, ali posle samostalno. I onda na kraju to je drugo pitanje je demokratskih kapaciteta jednog parlamenta, za šta ne sumnjam da parlament Republike Srbije ima i da ćemo, i to nam nije prvi put, da taj odabir tih kadrova koji treba da budu nezavisni, koji treba da rade svoj posao u skladu sa najboljom praksom profesionalnosti i struke, da to sprovedemo na najbolji mogući način. Jer mi smo već birali, evo tu je kolega Arsić koji je predsednik odbora za finansije, birali smo nekoliko komisija, formirali nezavisne komisije u samom parlamentu, vršili testove u skladu sa najboljim praksama i potpuno nepartijski, ne u skladu sa partijskim interesima, odlučivali o najboljim kandidatima i kada su u pitanju tela koje su vezana za javne nabavke i kada je u pitanju telo, dakle, Komisija za zaštitu od konkurencije pre nekoliko meseci, tako da ne sumnjam da ćemo i ovaj posao potpuno uraditi na jedan profesionalan način. Hvala. Yeah, just to add to that, all the UK parliaments utilize staff seconded to them from the National Audit Office. And some parliaments also have a parliamentary liaison office. The audit office has a parliamentary liaison office where the audit institution will pay for the staff of that office who will assist Parliament understand some of their reports. So that is also an option to consider. I'll hand over to Ms. Murphy, who can talk about the budgets and independence of Parliament. Ndoqa me shumë vëmendje dy prezantimet e eksperiencës së Parlamentit të Serbisë dhe të Skocisë në lidhje me krijimin e këtyre strukturave që quhen dhoma buxhetore. Mendoj që duhet bërë një dallim parimor midis asaj që quhet zyra e buxhetit, zyra buxhetore, dhe asaj që ka një emër komision apo një këshill apo një emër tjetër që ka të bëj jo më me një zyrë administrative, jo me një zyrë të administratës, po me një strukturë që unë do ta quaja politike. Pra, një strukturë të përbërë prej parlamentarësh. Ka një dallim midis këtyre dy strukturave. Kur flasim për kontroll parlamentar, natyrisht që besoj bjem dakord të gjithë që flasim për strukturën e deputetëve, e parlamentarëve, domethënë komisioni i përkatës, i përbërë nga deputetët, nga parlamentarët. Kjo është struktura politike që, si thuash, përfaqëson parlamentin. Dhe në shërbim të kësaj, janë disa zyra që marrin emra të ndryshëm sipas përvojave. Nëse unë e kuptova drejt eksperiencës skoceze që vërtet mu duk mbreslënse, është që kjo zyrë e buxhetit është në shërbim të një strukture politike që është e parlamentit skocez, sepse në përvojën e gjithë parlamenteve këto zyra quhen shërbime parlamentare. Dhe detyra e shërbimeve parlamentare, vetë nga emri, është të shërbej komisioneve, grupeve,
këshillave të parlamentarëve, me informacionin përkatës, me ekspertizën përkatëse, me analizën përkatëse, në mënyrë që ata të organizojnë pastaj një debat, një diskutim dhe një marrje vendimi. Unë e shikoj që këtë vështirë të nëse koncepti shkon atje që të kryojmë një strukturë, një zyrë, që tjetë e pavarur brenda parlamentit. Të gjitha shërbimet parlamentare janë të pavarura dhe besoj parlamentet e rajonit janë në të statë që me ligjin e shërbimit civil, po edhe me ligjet e veçanta, bilet në një rast edhe me kushtetut, kanë siguruar pavarësinë e rekrutimit të personelit që punon në parlament. Flas në ligj, pra në teori, se në praktik, natyrisht gjithë e dim që kemi shumë probleme. Por në parim, e kemi të zgjidhur që personeli që punon në këto zyra është i pavarur. Dhe kjo siguron atë që quhet pavarësi, po brenda parlamentit. Unë nuk do ta kuptoja nëse kjo zyrë do të ishte një autoritet më vete që do të dilte jashtë vendimarrjes së parlamentit. Kjo zyrë i shërben parlamentit. Në të kuadër vim dhe çështja e atij diskutimit të buxhetit të pavarur. Kjo zyrë absolutisht që duhet të financohet nga parlamenti, nga buxheti i parlamentit. Prandaj e ritheksojmë dhe njëherë atë nevojën që parlamenti duhet të ketë buxhet të pavarur. Është shumë interesante fakti që eksperienca e Skocisë që ka një memorandum midis kësaj zyre dhe Ministrisë Financave për të marrë informacioni përkatës, që është nga problemet, besoj, të gjithë kemi asur, sa vështirë është të marrësh informacion, të marrë parlamenti informacion shpejt dhe me cilësi nga Ministria e Financave. Por ama, në fund të fundit, ai mbetet një burim i qeverisë. Burimi është i qeverisë. Parlamenti do të ishte i pavarur që krahas këtij informacioni, krahas këtij burimi, të kishte edhe burimin e vet. Prandaj shërbejnë këto zyrat, që quhen zyra ulumtimi, në rastin e Kosovës, këtu e kemi quajtur zyrë kërkimi. Këto kanë natyrë kërkimore. Ne në 2004, në Kuvendin e Shqipërisë, kemi ngritur një komision të tillë, një drejtori të tillë, me 4 vetë, e cila funksionoi rreth 3-4 vjet, bënde analiza, përpunonte informacione, bënde ekspertiza, në ndihmë të deputetëve. Por natyrisht nuk pati një sukses, sepse u shkri më vonë justifikimi për shpenzime, por ndoshta mund të ketë dhe probleme të karakterit politik, siç ndodhi gjithmonë në parlament tona. Prandaj unë e quaj të rëndësishme konkluzionin që tha zonja, që ka shumë rëndësi që këto zyra të kenë mbështetjen politike. Kjo është shumë e rëndësishme. Në mënyrë që të pranojnë që kjo zyrë do të shërbejë të dy palëve, edhe opozitës dhe majorancës. Nëse do ta kenë këtë gjë, atëherë kjo garanton dhe suksesin e këtyre zyrave. Po gjithmonë janë zyra në shërbim të parlamentarëve. Dhe duke folur tek informacioni, absolutisht unë bashkohem me vreti që u tha nga një zotëri këtu në lidhje me cilësinë. Sa jemi të garantuar për cilësinë e këtij informacioni? Sepse keni parasysh që ekzekutivi ka gjitha të makineri të madhe, plot me njerëz, dhe ne marrim mendime, bëjmë analiza, nxjerrim konkluzione bazuar në informacionin e ekzekutivit. Që informacioni është varet si serviret. Nuk është fjala që numrat janë gabim, janë më të mëdha apo më të vogla. Por në mënyra si serviret një informacion, se si nxjerrin disa tregues, mund të çojnë në një konkluzion apo një konkluzion tjetër. Prandaj janë të rëndësishme këto zyra që duhet të ngrihen, por gjithmonë në shërbim, jo si autoritetet pavarura brenda parlamentit, po zyra në shërbim të komisioneve përkatëse parlamentare. Dhe e fundit që duhet ta mbyll, domethënë, prandaj është domosdoshmëri që parlamenti të ketë një komision të veçantë për kontrollin. Sepse kjo zyrë
nuk mund të luajë rolin që kryen komisioni parlamentar. Mua më duket që kjo është një çështje parimore që ka të bëjë natyrisht edhe me kushtetutat e secilit vend, por ka të bëjë në përgjithësi me atë se si funksionon një parlament demokratik. Thank you. Nicole? Thank you very much for your interesting questions. Firstly, in response to Emil about the information access, yes, you're right, this is crucial for the functioning of a parliamentary budget office. There's two things in Scotland that help us. Firstly, we have freedom of information laws, which means that any member of the public can request information from the government and they have to receive a response by law within 21 days. But in addition to that, our office has got a memorandum of understanding with the government. This is it here, just 3 pages, but it outlines exactly what we can request and what can we expect in response from the government. So it's the standard procedure is that any request that we give to them, we get a response within 5 days and the information that we need. So we're very lucky. But I have to say, on occasion, it does fall down, and sometimes we get the committees to request information from us if we're not having success, or sometimes we just have to be really, really, really annoying and phone and call as often as possible, and that also works. Okay, so there was also questions about political independence, which my other panelists have dealt with. I think the most important things for political independence are that you are financed by the Parliament, and also that the appointments are based on merit, and that the people appointed, there's no conflict of interest, they don't also have political connections or serve on the government, and that those posts are paid properly. You know, sometimes you see that budget offices, they have like voluntary staff. This is not good practice. But as just discussed, that you can't just rely on your funding being there forever. You have to exercise political judgment in the work that you do to ensure your continuation as well. And you can't do things that are going to really annoy one party or another party in the longer term. So you have to make very good judgments about your work program and what you publish. For example, the Canadian Budget Office, when they first started, they published the cost of the Afghanistan war during an election campaign, which hurt the government that was fighting for re-election a lot, and when they got their budget cut significantly because of that piece of work. So you have to exercise political judgment in the work that you do to make sure that you don't annoy one party too much one way. Other questions about the inquiries that we receive? We just do inquiries in the area of economy and finance and local government. We have two other research teams that cover all the other subject areas, for example, health, education, environment. In total, including us, there's 25 people in our research department. So it's still quite small, but you have to remember that in Scotland, we only deal with devolved areas. There are areas still reserved to the UK government, like defence and international development. So we don't have same responsibilities as every other national government. About the tax rates on housing sales, the rate of tax that you pay varies according to the value of the sale. So all transactions under a certain amount have no tax, and then the next lot of transactions are charged like 2% tax, and then the next lot 5%, and the next lot 10%. So the rate of tax varies according to the value of the house sale. And then I think I have got one final answer about working goals. I'm not sure if you meant about like the unit or as individuals. Who asked the question?
As the unit. Yeah. Yeah, we've got 4 working goals. One, to improve the provision of information. 2, to improve budget scrutiny. 3, to provide financial costings. And 4, to provide economic analysis. So those are our 4 objectives, working objectives. And we do inquiries for all politicians across the parties. The only people that we don't work for are the ministers, because they have got the government to do their inquiries for them. In terms of legislation, we deal with a lot more legislation than just the budget bill. We have something called a financial memorandum for each piece of legislation, which is the cost of each piece of legislation. And if it is of significant value or significant importance, or if there is like some controversy attached to the financial memorandum, then we will provide scrutiny of that for the committees. So not just for the budget. I think that's all the questions, but if I've missed anything, let me know. Okay. Oh yeah, about the visit. Yeah, we're happy to consider any requests for visits. You can direct them to the Westminster Foundation for Democracy, I'm sure. Okay, thank you. We'll go with another quick round of questions, which might be our final round. We have some questions there. They're from a colleague, I think, from Kosovo. Are there any other questions? Само кратко прашање. Ме интересира оно што го каже господинот Буфи е во суштина на висината, како што кажуваме малината на шлагот на тортата. Ако постои независен парламент, нема да има потреба од вакви канцеларии, предпоставам, од страна кои би требале да бидат, според мене, подсвесно да ја кажуваат вистината на пратениците, да им ги отварат очите и да им прикажуваат реални анализи. И сега малку ме збуни ова на господата Никол, која рече ние мораме да политизираме она што објавуваме. Да не ја навредиме едната или другата политичка партија. Еве едно прашање. Објавувате брифинг, ми кажавте. Доколку брифингот покажува дека има нерационално трошење, не е во согласно со интересот на владеачката партија. Што ќе направите? Како го објавувате? Консултирате владеачка партија, објавувате независно, пошто вие служите на парламентот, не да така. Како ќе внимавате? Вистината тука се бројки, рековте костинг. Го градат мостот кој е 5 милиарди, а во суштина чинел 3 милиарди. Вашата анализа покажува дека е 3 милиарди. Што ќе правите? Владата запнала да го направи мостот. Само тоа. Кратко прашање. Is there any other questions? Okay. Right. Okay. We'll give you that question. How to stay politically neutral. Thank you for your question. It's an area we discuss a lot amongst the team, and we have a lot of heated debates in this area. It's a very tough question. Often, like if we have a report which we think is going to be really, really upsetting for a political party or for the government, there's some things that we do that can help protect us. So it's not that we say don't publish, it's just that we have to go to introduce extra mechanisms to protect us from like political backlash. So for example, we might get some academics to peer review our work, and so their endorsement is on the front of our briefing, so that the government knows. It just gives us the extra backup that we're not the only person in the firing line, and the government knows that they cannot they can't blame us for the report because it has got backing from a wider group of people than just us. Yes, we still publish, but we have to introduce extra mechanisms. Or, for example, we might, so usually it involves getting external experts, maybe from academia, consultancy, all these sorts of areas that will back up our reports for us if it's particularly controversial. Right.
Okay, well, if that's all the questions, I want to thank my panelists for a very interesting discussion, and I'm sure that we will continue the discussions around budget offices as we continue. As WFD continues to work with the Serbian Budget Office, one of the things that we will continue doing with the network is try from time to time to share more experience learned through establishing a budget office. And we're hoping that maybe to invite you over to Serbia probably in a year's time once the budget office is up and going to share some more of those experiences. I want to thank the panel. If you just give them a round of applause. Thank you very much. And then I'll hand over to Emil.